Mirë se u rikthyet në transmetimin tonë të drejtë për drejtë. Studion e kemi orientuar ndryshe. Violeta Kongo, kolege e Mikeshe Vjetër, kam rritur në studio. Përshëndetje. Përshëndetje, mirë se gjej. Është kënaqësi për mua padyshim, për shkak të ndryshimeve editoriale të sotme do t'i japim ritëm, po sa herë kemi folur ne për ritmin e brendshëm. Po, ndim t'i shkurtojmë dhe t'i zgjasim, sidomos ti një. Leda, ti je konsideruar një vajzë e bukur? Nuk e di. Më bën një pyetje të çuditshme dhe pas kaq shumë vjetësh që edhe nëse kam qenë një çik e bukur, nuk e di, s'ka mbetur gjë më, kështu që nuk kam gjë. Por shumë është vërtet që të kanë krahasuar me Carla Gravinën, aktore e jashtëzakonisht gruaje Jean-Marie Volonté. Po, më kanë krahasuar. Dhe kanë shumë të drejtë. Sot me kolegët e PAM dhe vërtet. Më sillnin fotografinë e Carla Gravinës në atë kohë, po. Unë se një fjatë edhe. Shoh se për cilën e kam fjalën, do të të tregoj një pamje në studion e televizionit, herët. Ajo që të bën përshtypje është që ka një lloj përqendrimi interesant, një sens të lartë protagonizmi, po ti nuk e dashur të punosh në radio dhe televizion, është e vërtetë? Unë kam dashur të punoj shumë në radio dhe në televizion dhe unë kam filluar që 14 vjeç. Këtu jam 18 vjeç dhe 17-18 vjeç dhe jam në studion e televizionit, në atë studion që i thuash Sultanës. Dy këthinat vogla dhe po bëj një emision libri. Por, kur kam mbaruar fakultetin, me mbrua në televizion si redaktore, mu pa televizioni, mu pa si një industri e rëndë, që nuk ishte për kockat e mia, për shpatullat e mia, dhe i përqeja këto punët këshu pak të vetmuara, pak të vetshuara, dhe thash, po shkoj në arsim, unë gjurë e tërsi kam mbaruar, po shkoj në arsim. Shkova në arsim, e rregullova, nuk ishte drejtori përgjithshëm atëherë Tharna Asnano, i bëra gjithë tratativat me zëvendësin e tij Klimi Misër. Dhe më emëruan në licej mësuese letërsie. As muaj nuk e mbusha se vajtat merrja rrogën, u kthye Tharna Asnano dhe tha: "Ne të kemi më të mirën, ti t'ikësh, kush t'ka dhënë leje, s'ke për t'ikur, do rish këtu." Dhe u mbeta në radio dhe në televizion, por po, më thuaj. Jo, dua të tregoj, këto janë dy pamje të vetmet që janë, që shojnë edhe pamja që vjen, ja ku je, me kamerat për bal, me tavlinën e vogër. Janë dy fotografi janë që më ka bërë Pali Kuke. Atëherë, Pali ishte kameraman, atë ko, kam një misi shumë bukur me të dhe me Zerinën, Zerina ishte anonçuese. Janë dy fotografi dhe dy dhurata që mi ka dhënë të shtivon Pali Kuke. Si ka qënë, shiko, kur pyetet në atë kohë, ka qënë një industri e re, ka qënë një industri e re në gjithë botën, ka patur dhe Shqipëria, pavarësisht nga regjimi politik, por kur futesh në televizion, gjithmonë e përmend Moza Musaraj, që thoshte ishte, si të futeshe, si të shkoje e jashtetit. Po, ashtu ishte. Sepse vetë industria është e tilë atje. Thuhet që ka patur një energji të çuditshme, entuziazëm, rinor, ishte gjithë kolektivi i ri me një, dhe po ndërtoje një struktur e cila ishte shumë interesante nga pikpamja e teknologjisë komunikimit. Pikërisht. Ishim të gjithë të ri, asë njëri nuk ishte mbaruar asë për televizion, asë për radio. Unë vija nga radio e vjetër, që ishte të rrugë e Kavajës, dy godina kanë filluar si folse jashtë me atje. Të tjerë që dhe pasaj mba si mbarova letërsinë fakultetin, sepse punën në radio dhe në televizion në kam bërë part-time duke vazhduar dhe shkollën, dhe kur mbarova fakultetin me emëruan në televizion, si mua dhe shumë të tjerë, ishin dhe janë emra shumë të rëndësishëm të televizionit, për mënda Palin është Albert Minga, është Mevlan Shanaj, është fillon pastaj Rushdi Pulaha, që vjen më vonë, se të shi nuk më vinë emrat me thënë të drejten, po shumë të rinjë, po të them për redaksinë e fëmijëve që kam punuar unë ishin... Për para se të shkem të agjencia, të redaksia e fëmijëve, do të bëj një pyetje, ti e ke parasysh ka njerës që dashurojnë Manchester United, pastaj Chelsea, ose Beatles, ose ABBA, ti, si folse e radios dhe e televizionit, ishe Vera Zhej, apo me Robi Matlia?
Unë nuk isha as Vera Zhei, as Meropi Matlia. Unë isha vetja ime, jo, po kam mësuar... Tek Vera Zhei. Vera Zhei ishte shkollë për neve. Vera Zhei ishte... Edhe Meropi ishte folse, e zakon ishte mirë. Por neve kemi ardhur në televizion me idenë që po bëjmë dhe në radio, më përpara, me idenë që po bëjmë shkollën e Vera Zhejit dhe Aki Bejlerit. Këta ishin dy ikona tona, dy shëmbujt, dy modelet që neve u munduam t'i ndiqnim. Aki Bejlerin unë kam pasur në lagje, ka qenë një burë i heshtë dhe shumë interesant. Unë, duke qenë shumë më i vonët, kur e shihja në moshë të vjetër, nuk e mendoja kur që ai, si shtot Pali, zëri më i mirë i radios gjithmonë. Dhe më ne besoj Palin kur bëm përzaktime. Në këtë rast, ka patur vërtet një nivel të lartë, po mendoj profesional, jo? Shumë. Dhe një kërkes të brëndshme? Shiko, unë atëre kam konsideruar radion si ajza e fjarës Shqipe. Ajza është i thelbi i kokrës së grurit, që nga kjo pastaj fillon dhe lulëzon gjithë gruri. Unë kam mësuar gjuhën Shqipe, edhe më vonë se mbarova gjuhën letërsinë, po shkolla që kam marrë në radio dhe në televizion për ta kënduar gjuhën, për ta ledhatuar gjuhën, për t'i dhënë qoftë, jo vetëm fjallën e bukur, po për t'i dhënë edhe intonacionin e bukur, për të mos e qarë, po për ta kënduar, gjithë kohën për ta kënduar, këshuna mësot edhe Vera në të kohë. Ajo ka qënë, do më thënë, shkolla dhe modeli ynë. Dhe kjo gjë dhe kjo kërkes ka vazhduar deri vonë, deri sa, do më thënë, ishin në një kontrol më të fort, më të kujdesshëm gjërat. Kështu që këtu jam në një nga emision me fëmijët. Dhe fëmi shumë të vegjër këta, këta janë fëmi që nuk kontrolojnë do t'ja? Janë fëmi kopshti, dhe unë kam punuar shumë me fëmi të kopshtit, me regjizore në Muzejën e Pravishta. Kam punuar shumë, kam pasu një durim të çuditshëm, dhe këtu kam një emision, jam duke të reguar prallë, jam duke të reguar prallë, po se nuk e mbaj mend kush ma ka bërë këtë fotografi dhe se si kam mbetur, sepse pak fotografi kemi nga jo kohë, dhe nuk i vini më rëndësi, se në base edhe mund të organizonim, po nuk i vini më rëndësi. Ishtë ju të famshme në ato vite? Pa tjetër, sepse ishte një televizion, edhe aqë veta sa ishim dhe që dilim në ekran, jashtë zakonisht të famshëm, edhe ishim, do më thënë, edhe... Në thoj za të përkëdhelur, në hapeshin dyërt, në ledhatoni njerëzit. Ok, kalujem në një foto tjetër, sepse duat të pyes pak për një natyrë, për pjesë një natyrës të ndë dhe këtu, për ta marim përse larë këti ne, sepse ka një loj fluje të përpunimit me sa duket fotografia, po dalohet që jeti ere shumë dhe në bicikletë. Sa të mbaj mund unë ty në jetë të mbaj në bicikletë? Bicikleta ka qenë pjesë e jetës time, ishte si një kostum, ose si një pjesë e kostumit, që po të mëse kisha dhe më thërë në duke është vetja shumë keqë. Sepse unë kam funguar vazhdimisht, nga radio në televizion, nga televizioni në shpi, nga shpia në fakultet, në shkollë, ku do ku veja, dhe pastaj më basë jam martuar dhe që bëra fëmijët, gjithmonë në bicikletë, nga mrapa merja fëmijët, edhe pazarin e bëja në bicikletë, vetëm fungoja, dhe kështu që bicikleta ishte pjesë e imja, dhe unë, ma dje po të tërgoj një episod shumë të vogël, kur u martova, nuk deshën të vishja fustan të bardhë. Si që ishte koha se u quajt shfaqe huaj. Atere unë për revolt është mirë, me qënë se nuk më lini të vesh fustan të bardhë, unë do iki në shpinë e burit me bicikletë. Por me gjitha të prapë nuk arrita do të ti... Nuk pati negociatat sukses shumë. Nuk pati sukseshme, unë prapë isha e bindur. Me qa shkove në derë të burit me vetur? Ishte me bicikletë, unë shkova me taksi, pas të ajerdi taksia mori. Qarë dasma është interesante që ka patur këj vënd. Kalem në një fotografi tjetër Leta dhe duhet të them që... Po, kjo fotografi nuk duhet të lexojmë politikisht, duhet të lexojmë si një tablo të karakterit ideologjik. Në atë kohë mbrojtja ishte shumë e rëndësishme, por në këtë rast nuk ka lidhje me... Diqitura atëre, unë nuk e mbaj mend vetëm që, se këtu kam qenë shumë e vogël, kam qenë një 15 vjeç, 16 vjeç, ose në vit parë gjimnazës, ose në vit dytë.
Si të zgjodhën ty këtu? Nuk e di fare. Erdhën më zgjodhën duke si ka, u duka në qik luftarake, nuk e di. Ose nga që i ke një loj, po e shë imperializmin amerikan me një loj shpërfillje të çuditshme të fokusit. Ose kam në një vizion të qartë se si mund të aposhtja imperializmin amerikan. Ajo që të bën përshtypje në fakt është impenjimi i mathit këtyre tre të rinjve, në kuptimin për të parë diçka, zoti e ditë. Po, diqitura, atëre mbaj mend që kjo ishte një UB si plakat, dhe populli dhe ushtria bëhen bashkë diçka të tillë, okay. Domethënë për të mbrojtur atë dheun, populli ushtar për të mbrojtur atë dheun. Dhe mua më kanë vënë një pushk nga mbrapa që unë edhe në zbor ku shkoja zdia ta kapja dridhesha, nuk bia ta kapja pushkën. Dhe unë mendoj aty duket sikur kush e di se çfarë luftë ka. Çfarë ndjen sot për atë vajzën atë? Shiko, nuk ndjej në një keq të vjen sigurisht që vitet hikin dhe hikin ca gjëra që ti nuk arin do t'i bësh më, e kupton, sepse janë të lidhura me fizikun, me mendjen, me shumë gjëra, me mundësit janë të kufizuar, fillojnë limitet. Por di, të them një gjë, që po të kthesha mbrapa, në të njëjtat kushte, me të njëjtët njerëz, me të njëjtin sistem politik, shoqëror, të njëjtën gjë do bëja. Do isha vajzë mirë, do isha vajzë dëgjuar, do mësoja shumë, do shkoja në radio, televizion, të gjitha do t'i bëja njësoj. Mund bëja një gjë të vogël ndryshe, por prapë nuk jam shumë e sigurt sepse e them tani. Në atë kohë nuk e di. Shqipëria e sotme. Por jam krenare për veten, për punën që kam bërë edhe për jetën që kam bërë. Shqipëria e sotme çfarë përshtypje të bën? Ka shumë gjëra për mirë, ka shumë gjëra për keq. Ato që janë për keq për mua është përmbysja e sistemit e një lloj sistemi të vlerave. Edhe një lloj marrjes së jetës në mënyrë shumë të lehtë, pa punuar nga rinia, domethënë të fitimit të shpejtë. Këto janë gjëra që mua më lodhin, më mërzisin, më shqetësojnë. E po më pyete pastaj për radio, për televizionet ose për të folur, se kjo është pika ime e dobët, unë kur dëgjoj edhe zërat jashtë kameras që, them, pse nuk marrin një njeri që në ditë të flasin, bukur dhe të gjithë tekstet jashtë kameras, ti lexoj ai person, ti lexoj një. Sepse ka lezime me dialekte, me kantilena të çuditshme, me qarje hermasere, me zvaritje. Më vjen keq. Pasaktësira serioze. Pasaktësira pasaj të gjuhës shumë serioze. Shumë serioze, për këtë më vjen shumë keq. Domethënë, gjuhën shqipe po e shkatrojnë. Janë futur konstrukti gramatikor, është po prishet. Po prishet. Nuk është çështja e fjalëve tuaja. Është çështja e konstruktit sintaksor të shqipes. Ti nuk lexon më shqip. Nuk është më kallëzusi në vendin e duhur kur fjala. Ti lexon një version të përkthyer nga diçka. Ose nuk është i përkthyer, por është i krijuar po me shumë ndikime. Flasim pak për një moment, pra dhe ti, edhe pse ishe vajzë e mirë, me rreth, me mbështetje, le të themi, nuk ishe e marginalizuar, nuk ishe e sulmuar, punoi në institucion serioz. Megjithatë, edhe aty erdhi një moment që të hoqen nga ekrani. Dhe kjo fotografi i tregon situatën tënde mbasi të ndaluan. Po. Që ndodhi diku në vitin 1981-82. Të të mërshme kanë qenë ato vite për të kokat e njerëzve, jo? Po, ishin të të mërshme, po shiko, unë nuk jam hequr politikisht. Mua nuk është se mund të shkoj njeri politikisht. Kjo u bë një diçka, duhet ishte një xhelozi e cila u përdor pastaj një familje që ishte në pushtet dhe më hoqën pa më dhënë asnjë sepse kishin atë të drejtë, e kupton? Por nuk është se unë jam ndëshkuar politikisht, nuk jam ndëshkuar. Dhe pastaj mbas asaj unë jam emëruar drejtoreshe të teatrit kukullave. Edhe jam emëruar mbasi kam bërë një tre emisione në televizion, bile një pesë emisione në televizion, në Pogradec, Lulet e qytetit të luleve dhe një bisedë me ca telefilma të artistik,
me teatrin e kuklave të Pogradecit. Duket, ato emisione ishin shumë, do më thënë, dolin të mira, u pritën shumë mirë, dhe pas asaj unë u emërova drejtoreshe teatrit kuklave. Ishte interesante për ty kalimi nga televizioni, radio televizioni si një institucion shumë i qënësishëm, edhe me shumë energjit të çuditshme, krijuese, po marrëdhënie njerëzore, në një institucion ku në thelb të cilit janë të rriturit, por që punojnë në lidhe me të veqlit dhe për të veqlit. Shiko, ishte punë shumë e bukur, punë shumë impenjative për mua, ishte e vështirë, sepse unë duhet isha në mes të orientimeve të partisë, orientimeve të plenumeve që bëheshin njëra pas tjetrës, dhe botës së fëmijëve që s'kishin asnjë lidhje me këtë, me plenumin e Komitetit Qendror të partisë. Kështu që kishte madje jo vetëm fëmijët që jo, po s'kishin lidhje as aktorët e teatrit kuklave. Ata ishin në një botë tjetër, ata ishin kthyer në fëmijë, ata luanin gjithmonë me fëmijët dhe ishin fëmijë edhe në komportim dhe ishte e vështirë të punoje. Kështu që ky lloj ekuilibri ishte shumë i brishtë dhe herë që donte kështu edhe duhet kam pasur ta sakrificia po. Si ishte të punoje në atë sallë emblematike? Shiko, ajo ishte një sallë shumë e bukur, ishte shumë e ngrohtë, ishte dhe është, dhe atje bëhen akoma. Sa t'i vën kazmën? Zbesoj, ka dashur t'i vën kazmën edhe në kohën e partisë. Dhe ka qenë po. Dhe ka qenë koha që unë u emrova në atë kohë. Dhe unë nuk kam vajtur si jam prezentuar në teatrin e kuklave, jam prezentuar te Kisha Katolike, ishte një qendër rinore atëherë dhe atje i kishin çuar ata dhe këta donin ta rikonstruktonin, partia, komiteti ekzekutiv, për ta kthyer në një diçka tjetër. Dhe i kishin çuar teatrin atje. Unë vajta dhe lëviza të gjitha gurët dhe me një këmgullje të jashtëzakonshme. Nuk e di pse në ato kohë pyesja as për osh, as për balosh. Arrita që rikonstruktova teatrin e kukullave dhe i kam sjell mbas 6 muajsh teatrin. Kam punuar me shumë dashuri me këtë teatër. Çfarë mendimi ke ti sot, meqense ti jepet mundësia të të pyesin? Ai ka qenë parlamenti i kohës së Zogut, a nuk do të ishte normale si në Filadelfia, që është parlamenti i parë i Shtetet Bashkuara të Amerikës, ky të bëhej një muze apo një dhomë parlamentare karakterit të veçantë? Ti ishte kështu dhe ti ishte paraqitur kështu dhe ishte shumë bukur, dhe ishte shumë mirë. Edhe duhet t'i gjendesh fëmijëve një institucion tjetër. Por ai ishte menduar për të bërë një diçka, domethënë që s'ka qenë shumë e rëndësishme përderisa mua mbas kaq vitesh nuk më kujtohet. Okej. Okay. Kalojmë në një tjetër foto dhe ecim pak okej, okay, vim këtu tani. Vim te, domethënë ti ke provuar të tëra, ke shkruar, ke folur në radio, ke folur në televizion, ke punuar me fëmijët e vegjël, ke punuar e gjete vetën tënde në kapitalizëm, duke punuar prapë në institucione mediatike, ke punuar Radio Koha, ke punuar Bashk. Ka qenë një gëzim shumë i madh. Kemi punuar shumë bukur Bashk. Ma trego pak ngjarjen, tregoje për publikun mëngjesin kur ke ardhur që unë barova programin, ti duhet vazhdoja programin tënde. Jo, ai s'ka qenë mëngjes. Ai s'ka qenë mëngjes, ajo ka qenë mbasdite, unë kisha emisionin editor. Flisja për librat. Çdo ditë ishte ky emision, nëse të kujtohet, po ti ke kaluar shumë emisione dhe tashi nuk të kujtohet. Por mua më ka mbetur në mend. Ka qenë viti në janari 98-s dhe në atë ditë unë kisha një emision dhe unë marr vesh 2 orë përpara se të fillonte emisioni që i mbir ikën jashtë. Ikën për gjithnjë. Nuk më kishte paralajmëruar më para dhe ishte shumë e beft dhe unë nuk isha pregatitur. Dhe unë erdha në punë, kam ardhur gjithë rrugës duke qarë, ishte një shi i madh atë dite, dhe kur kam hyrë në studio e kam pasur fytyrën kaq të enjtur. Ti ishe në transmetim, mbyllet Chelsea dhe më pe mua ashtu dhe më the çfarë ka ndodhur. Thash, kështu më ka ikur djali. Dhe ti të shikësha se bëja unë dhe emisionin, po veç asaj, kapi një gjë
për të vazhduar dhe për të komunikuar me dëgjuesit, me dëgjuesit. Okej, më tregu për mua, tregu për vetë. Ti e bëre programin atë? Jo, dhe dua të them një gjë, sepse ti ndërhyre atje dhe më bëre një prolog. Bëre një prolog të tillë që më dhe mua krah. Se ja që ndodh, vjen në radio, Violeta Kongo, ju po prisni emisionin editor, mirë po kjo ka këta hall, fëmijët, fati, shqiptarve, e lidhe për njësove dhe mua ma lehtësove dhe mandave atë dhimbje. Dhe unë ka bërë emisionin më të bukur. Më të bukur dhe këtë nuk e haroj kur. Flasim pak për Thimi Nikën. Thimi Nikën ka qenë drejtori i radios në kohën që unë kam filluar punë zyrtarisht në radio. Falenderoj të gjithë ata që më kanë ndihmuar jashtëzakonisht që të realizoj një ëndër substanciale të jetës time, pa cilën nuk do të kisha ekzistuar, do të jam i bindur. Si të bindi ty, Thimi Nika, që ti të ndryshoje katërcifërisht jetën tënde në vitet në vazhdim? Me Thimin kemi një miqësi, më kemi lidhje familjare, më thënë është pjesë e familje, sepse ka të bëj me burin tim është familje. Por fati im ishte që edhe me gruan e Thimit, po edhe me Thimin neve ishim një orë që në fakultet, dhe shok që atëherë. Dhe në lidhë shumë, në lidhë letërsia, në lidhë gazetaria, në lidhë... Pastaj më vonë na lidhi piktura. Unë fillova të pikturoj, shiko, piktura ke unë ka qenë gjithmonë një dëshirë dhe një ëndër dhe një bukuroshe e fjetur që në një moment saktuar vajta e putha, si princi, e zgjova edhe e nëzora në të zbukuroj jetën. Po, dhe më zbukuroj jetën, fillimisht nuk i besoja. Vetës më dukesh vetja si koqit e zonja nga qyteti që bën ato zhabat. Por... Filova duke me këmgullje. Dhe punoj afshe u razi. Me qënë se Thimi ishte pjesë e familje dhe vinte vazhdimisht, më zbuloj një ditë dhe thash, qëfar po bërë, thash këshu po pikturën. Po ke një ratë bukra, dhe shi Thimi Nikën në dim që është koleksionisti, ishte koleksionisti fekur në filateli, në numizmatik, edhe në piktur, ka me qindra piktura në shtëpi. Dhe kishte të kultivuar syrin, dhe donte shumë pikturën, dhe tha ti tha ke vlera në këtë drejtim, dhe më dha një mbështetje, dhe pas ta gjithë bisedat dhe gjithë tema, kryetema e diskutimeve tona, ishte piktura, dhe kështu që... Jam mrekulluar, se me plakje njeri u mrekulluar për gjërat vogla. Po, sigurisht. Kë fantazon më për gjërat më dha. Më ka ardhë shumë mirë, kur kam zbuluar që këngën e Justina Alijajt, Këthim në vend lindje, tekstin e ke... Mal për vend lindjen, e ke bërë ti. Po, për shumë vjetë për para. Dhe e ke të lidhur me një piktur... Po, është kjo piktur. është kjo. është kjo fotografi. Sa herë këthejem në qytetin tim, Lule Loti nga mali në sy më mbi. Flasë për gjithë shka dhe flasë pa pushim, me gjuhën që dhe zoshtë në pemë, ma dinë. Shiko, Leda, kjo është këngë shumë, kjo është këngë shumë e pëlqyer, me shumë muzikalitet e Justinës, që ne e duam fort. Por, ne që gërmojmë gjithandej për të ditur kush shkruan vargje dhe pse, nuk është thënë ndonjëherë që Leda Kongo e ka bërë, po lidhja me këtë pikturën ishte si një elips piktakus shumë interesant, do që gati-gati kushtëzonin njëra tjetërën atë. Kështu ndodhë ke unë, kur bëj pikturën, mund të bëjmë bazën e disa vargjeve që kam bërë dikur, ose bëj pikturën pastaj dhe i bëj vargje, më thënë nuk kalë radhë, por kjo tekst dhe kjo këngë më ngacmoj dhe më rierdi në një moment se teksti është bërë shumë vjetë për para, ndërsa piktura është mund t'jetë bërë 15 vjetë për para. Kjo është një teknik e veçantë, shohim të dytën, sepse duhet të të pyes në raport me, duhet të të pyes e para punës për këtë punim, dhe për teknikën që kure kam parë me syte mija me syze në shtëpin tënde, më ka bërë për shtypje si një më është dukur si kur një dorë kompjuterike e saksisë lartë, pra nda dhe e përmënd, bën një qukje qindra mira herë në të njëtin vënd.
Dhe kështu është? Ashtu është. Ashtu është. Unë e mbaj pikturën, në kanavat e mbaj gjatë. Tablon në kanavat e mbaj gjatë. Dhe punoj në shtresëzim me ngjyrën, punoj shumë me ngjyrën. Dhe punoj me teknika të ndryshme, përdor bojra të ndryshme, deri dhe bojra xhami. Kam përdorur dhe bojra mdafshi, kam përdorur dhe bojra bio, lëngje zërzavate, është të ndryshme. Do më të bëj një kombinim. Është një lloj eksperimentimi që bëj edhe më ka dalë mirë. Unë gjendem vetja ime këtu. Kjo është një panoramë, një situatë e ndjesie të ndën të brëndshme që ka lidhje me... Kjo jam unë, po. Kjo jam unë, sigurisht e stilizuar, në dhimbjen e saj, kur i kanë hikur fëmijët. Mile ka dhe një poezi, kjo. Nuk e di... Filikat është titulli poezisë. Mbeten filikat, bit, ikën mbeten filikat, fil fjeci, në për rrugët pisë të qytetit, është natë feri sot, një natë bosh. Edhe natë anesës do të ketë gojë të tregoj për vegullit e asfaltit që plasëron, e të tjera. Ti përmënde largimin e djemve, po duhet thënë, sepse publiku ka nevoj të di kontekst, se do thonë pastaj e mjera kjo grua që i paska nikur. Jo, dhe. Djem tja realizuar shpilqyër, i doni është në Zvicër, është mjek dentist dhe që ka punësuar shumë njerës. Andi, me cilin unë kam punuar në Agon Channel, kam një dashamirësi shumë të madhe dhe vlerësim për të si artist punon në Tiran. Ata kanë kryuar familjet e tyre, janë të lumtur e të gëzuar. Unë jam e lumtur, jam shumë mirë të shti, po nuk mund të harohen ato vjetë, ishin shumë vjetë që unë i vuaj, dhe më thonë, ishtin valigjet edhe kur vinin dhe kur rynin dhe valigjet nuk futeshin në vëndin e tyra, ato valigje rinin hapeshin, kur hapeshin që vinin, hapesh edhe gzimi, kur mbylleshin që iknin, ishte një metafor kjo e valigjeve sa unë sa e shikoj. Ma di nuk e di se si nuk e kam bërë pikturë edhe një valigje ashtu të mbyllur apo të hapur. Le ta bëjmë si mbretërit e Francës, të komisionojmë një pikturë me valigjet. Shohim një tjetër nga punimet e Ledës. Okej, nuk që nga... Ka dy punime atje, po këtu ka ardhë momenti i kësaj që mban ti në dorë, tani. Një rrëth par, kjo është studio jote e momentit. Po, kjo është e momentit që ti ma ke fotografuar shumë rëmujshëm. Mua më vjenë që kësi zorë që e kam lënë rëmuj kur ke ardhur. Por nuk më duket që është rëmujshëm këto, pastaj si kanë piktorët... Që në fakt kjo është telajo që unë vendosë më ndafshin dhe i kap me karfica dhe unë si materje përdor kanavasën, përdor dhe më ndafshin janë dy gjera kryesore, përdor drurin. Por mëndafshi vendoset, tendoset atje i barë dhe mbi atë pikturohet. Dhe unë të kam sjell një këtu që e mora të tregoj për në studio. Dhe këtu kompozoj. Atë që bëj për shumë... Po të ambashti kështu, unë edhe të bëj një pyetje. Çfarë lidhje ke ti me këtë fizionomi femërore? Shiko, modeli nuk është modeli që shikon, është modeli që kalon në përmjet një gjëndje shpirtrore, nuk është një gjë realiste. Unë nuk do të vizatoj aty nesër, kështu si që je. Unë do të vizatoj ashtu si që të shohun, në përmjet shpirtit, në përmjet syrit tim. Kështu që mos prit të shikosh vetër. Jo, asë nuk kam atë pretendim fare, absolutisht, jo sot pas njerë, jo, deshra të themë. Është kjo një grua që ka qënë një jetën tënde në ndonjë mënyrë? Jo kjo, kam një tjetër që ka qënë një jetën time, ka është nëna ime, kam... Dhe nuk desha ta sjellë atë me thënë drejtën, sepse tash... Pse e ke stilizuar nënën tënde? Cili ka qënë shtysa e brëndshme? Sepse e kam bërë në momentin kur nëna ime është e re atje. Dhe nuk e kam bërë në moshën e ve, kam marrë një fotografi dhe e kam bërë në moshën kur ajo ka qenë re. Dhe kam bërë një dialog me nënën time, e kam thënë, po të vizatoj ashtu si që jeti, e po të vizatoj ashtu si që dua unë. Dhe ajo më thotë, kufit njërzor duhen respektuar,
s'ka për mua nuk ka kufi. Kjo je ti sepse kështu të shikoj unë. Dhe është një dialog që bëjmë në nënën time. Këto tre piktura, këto tre fotografi, bashkë me, i kemi të reguar relativ shpejt për të reguar që publiku ta kuptoj se në çfarë ambienti. Po, kam një ambient të vogël dhe fal Zotit dhe fal ndihmës së fëmijëve, e kam një ambient të veçantë sepse kur kam punuar shumë vjet kam punuar në kushte jashtëzakonisht të vështira, por faktin e kam Strasburg. Strasburgu është mëndafshi, dhe më thënë aty u bë një ekspozit para 4 vjetësh në Palatin e Evropës, në Këshillin e Evropës, një ekspozit që zgjati një muaj me punimet e mija në mëndafsh, Soul and Silk. Ishte një gëzim mjerëzakonisht i madh për mua, një vlerësim i madh, aty e ditën e prurimit, erdhën përfaqësues të vendeve të ndryshme, e mora vlerësime direkt nga ata. U bën edhe shitje. Shohim një foto tjetër, regjia, të lutem, dhe kemi mbritur kështu leta gradualisht në momentin e fundit. Prapë me nënën jam këtu, janë lutjet e nënës. Nëna ime atëherë ishte koha që druaj të lutej në Zot. Ajo fliste me Zoq. Dhe ajo është ajo. Tre bura në jetën tënde bashkëshorti, Ilia, Elidoni dhe Andi. Por ka ndodhur një ti ke një nip 23 vjeçar që jeton në Zvicër, djalin e djalit mas është 23 vjeç. Por ka një ndryshim të çuditshëm balance pozitive tek ju sepse tani ke një mbes të vogël, Kristel. Ka tani do të bëj një pyetje që ja kam për babait tim, por nuk do ta them se çfarë më tha. Po. Por do të bëj një pyetje të njëjtë. Ti mban mend nënën tënde? Ti njef veten tënde, ti njef tani, njef, të shuron, pëlqen, përqafon, do fort, besën, Kristel. Çfarë ke kuptuar nga kjo diagonale? Për ju. Për ne si fembrat familjes. Për ju si vajza e gratë të familjes. Kam kuptuar që shpirti është poj. Shikoj shumë gjëra të ndjeshmërisë së lartë nga nëna ime, tek unë, dhe që e gjej tek vajza e vogël që është 3 vjeç dhe që është një dashuri më vete, për mua është një lumturi më vete, se unë s'kam as motër, unë si isha mësuar me gjinin femërore. Është e para femër që më hynë në familje. Kështu që shpirti më duket njësoj dhe një shpirti, ndjeshmëria, ndjeshmëria... Qëfar mendon ajo për ty? Kur të afrohet dhe të vë dorën, qëfar të thotë? Nuk është se thot shumë gjëra, por që ajo është e dashuruar sepse unë i bëj poezi, unë i bëj vjersha, dhe ajo i ditë të tëra vjersha që unë i bëj, dhe unë ja improvizoj në moment, dhe ajo flene ato, dhe kur do të vërën gjumë, më thot të këndoj nani, se më thot nani, të këndoj nani. Shohim një tjetër, më pëlqen punimi shumë, më pëlqen, kemi një foto tjetër regjia? Kemi një foto të fundit, në qofë se është? Në qofë se së është? Okej, kjo është foto e një punimit të fundit që më duket e vlefshme për ta përfunduar, imi në fund programit letë, dhe kam idenë që kjo ka të bëj me vetmin, me largimin? Kjo ka të bëj me mua, me dëshurin që kam unë për pikturën, edhe me bile ka një poezi është nëse... Në qofë se të kujtohet, mund ta edhe regjia e mban, edhe poezin, po edhe pikturën të ndërë, sepse ja vlenë. Nëse një ditë gjyrat do të më braktisnin, do vdisja nga hirëza e syrit. Kuptohet edhe nga spazma e fytit. Do vdisja bash në kohë, sepse kur puthesh me gjyrat, jeton në pa kohë dhe pa vend. Ku haron se je, haron qëfar ke. Dhe në fund të ditë natës pa kuptuar përse ka fshon gishtat për të ushqyër. Nëse një ditë gjyrat do më braktisnin, në trup do rënkon të vesh zemra. Do goksia para zjarit si një sovajk e haruar edhe nga vdekja. Është bërë jetë, është bërë frymë, është bërë domosdoshmëri, ndaj dhe i kam shprehur në atë mënyrë. Më thënë, në qofë se unë nuk e kam, nuk do ta kisha më këtë gjë, nuk e di si do jetoja. Dhe nuk e kam kuptuar vetën si kam jetuar më përpara. Dërsa, ndërkohë që ti flisi,
Mua më kujtohet radio, më kujtohet televizioni, më kujtohet statura e grave që dimin ti impostoheshi, që kanë zërin e mbështetur mirë në diafragum, po kanë shpirtin e fuqishëm edhe trim. Kështu që, Leta, për te miqësis, ka qenë gëzimi madh dhe mësimi madh që të komunikojmë për një kohë kaq të gjatë. Unë të falenderoj që erdhe në studio. Faleminderit ty, Adi, është kënaqësi shumë e madhe. Ishte kënaqësi shumë e madhe që takova dhe që më morën në emision, sepse të falenderoj edhe nuk të kam falendëruar që kemi punuar bashkë dhe kam mësuar shumë nga ty kur ishe drejtor, edhe pse jemi i vogël. Ja mirënjohëse për gjithë komunikimin që kemi pasur bashkë. Gëzimi ka qenë i imi. Të dashur të rishikues, do ta lexojmë me një lloj dashamirësie elegancën e Violeta Kongos, e Letës, si që njojmë ne, për të thënë fjalë të mira në transmetim televiziv, që është domen publik në fakt. Por leti kthehemi empatisë, elegancës sjelljes, edhe vlerave njerëzore në televizion, sepse ndryshe për çfarë do të ishim këtu. Ne do të takohemi përsëri javën që vjen, deri atëherë ju paçi një javë të mbarë.